Dinar edhe deputet nga Parlamenti i Serbisë? Jo, nuk kemi konfirmim. Zakonisht Asambleja Parlamentare NATO-s i fton të gjitha vendet, të gjithë deputetet e vendeve anëtare, e vendeve të asociuara dhe partnerëve tjerë, mirë po në këtë rast nuk kemi ndonjë konfirmim se do të ketë përfaqësues të Kuvendit të Serbisë në takimin le të themi traditor në Prishtinë. Dhe kjo është ajo që mund të them, nuk kam informacion se thjeshta kanë dërguar ndonjë refuzim apo çfarë kanë deklaruar se përket mosprismarrjes në këtë ngjarje. Mirë, shumë faleminderit për këtë lidhje, zotë Hyseni. Kërkojmë ndjesë nëse ju ndërprerni.